Përse ky atakimi drejt për drejt ndaj një deputete të vetë vendosjes, e cila si pas jush, në kohë kur ka qenë në opozit, ka lobuar kundër liberalizimit? Në fakt, ne ju e keni nxerë për një emisioni që isha dje dhe e kam tentuar që debati djeshëm të ishte në frymën e një fitorje ose një frymën e solemnitetit për shkak se më në fund Kosova pas shumë padrejtësive e mor një rezultat pozitiv dhe një konfirmim pozitiv për çështjen e liberalizimit të vizave, po duke qenë debat me një deputetet Lëvizjes Vendosje e cila ja atribuaj gjithë suksesin e liberalizimit të vizave, vizat vendvendosje, normal që u konfrontuam aty, sepse kushtet dhe kriterit për çështjen e liberalizimit të vizave janë kryer qysh në vitin 2018, dhe më thënë në implësuar të gjitha kushtet dhe kriteret, dhe që nuk është mërit e kësoj qeverie për çështjen e liberalizimit të vizave. Nëse është një kriter, është çështja kriteri i krimit dhe korrupsionit, nuk është një kriter që përfundon asod asnjëse, por është një kriter që duhet të vazhdohet për çdo ditë edhe për çdo vit, sepse kjo nuk përfundon me këtu, ndërsa gjitha kriteret tjera janë plotësuar. Dhe në fakt kemi një dallim të madh prej Lëvizjes Vetëvendosje që ka qenë në opozitë, Lëvizjes Vetëvendosje në pozitë tash, dhe ndryshimi që ka në raport me këtë, sepse ne, unë ka kohë që mire me politike dhe përfaqësoj edhe politike në jashtë, kom qenë edhe kryetare e komisionit. Pra, si pas jur, zonja Kadriaj, është në blok Lëvizja Vetëvendosje me këtë qëndrim të tillë? Jo vetëm një deputete, si kurse është zonja Pacolli? Unë e mora një shembull konkret, se zotja Ja Pacolli ka qenë pjesë e Komisionit për punë të jashtme dhe në vizitat të jashtëvendit që e kemi pas në periudhën kur këta kanë qenë opozit, në fakt ka lobuar kundër liberalizimit të vizave, duke thënë se në Kosovë nuk po luftohet mjaftueshëm krimi dhe korrupsioni, gjë që nuk është drejt, nuk është etike, nuk është morale, sepse pavarësisht partive politike në momentin që votojmë me një delegacion jashtë vendit, ne përfaqësojmë Kosovën dhe jo partitë politike me këtë frymë dhe ne tash që jemi opozit në vizita që kemi pas jashtë vendit, po edhe me delegacionit e huja që kemi prit në Kosovë, së kemi reshtuar së lëbuari për çështjen e Kosovës, për çështjen e liberalizimit të vizave, për çështjen e antarësimit të Kosovës në Këshillin e Evropës, për çështjen e antarësimit të Kosovës në organizatat e tjera ndërkombëtare dhe në forumin ndërkombëtar, sepse ne përfaqësojmë popullin e Kosovës dhe në këtë kontest unë e kam thënë se duhet me lutje me dy korta në momentin kur je opozit, sjellesh si opozitore dhe për çështjet që janë të rëndësishme së veçantë, ndërsa tash kur je pozit, me shmërita për çështën e liberalizimit të vizave.